Mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur në këndin ton të gatimit dhe sot ju urojmë të gjithë shqiptarëve gëzuar festën e çlirimit të Shqipërisë. Mirëmëngjes Florenca. Mirëmëngjes Fabi. Gëzuar me gjithmonë festën e çlirimit të Shqipërisë. S'të kam pyetur ti kë ditë feston? 28-ën apo 29-ën? Jo, i festoj të dyja, dhe pavarësinë edhe çlirimin. Po dikush si festoje? Të dyja, besoj. Po të dyja, pse jo? Mirë, gëzuar, gëzuar të gjithëve. Ti nuk e di si i feston, por unë kështu i festoj të dyja, dhe 28-ën dhe 29-ën. Për mua janë dy festa kaq të bukura dhe kaq të dashura për ne. Për mua çdo ditë është festë, të gatuaj me ty çdo ditë për mua është festë. Shiko çka komplimenti më bën, moj kjo. Pu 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 pu. Moj si kalove djesës të pyeta për ditëlindjen e njipit të dhëndrit. Kaluam shumë bukur, festuam, gëzuam, pim ver, nuk u bëm tap. Nuk e të prove. Por e shijuam. Bravo. Sepse kur bësh tap e dini, nuk shijon asgjë. Ti vetëm qesh, më ke thënë që ti kur pi shumë, po, qesh dhe qan. Po, edhe kërkoj mamin. Oh, Florenca. Edhe kështu thoshte ti më shoq, një herë po mirë, po mamin pse e kërkoje? Me vërtet pse e kërkoj mamin? Po ku e di unë? Sot është shtëpia e tillë. Nuk kam kështu, kur s'ke të nxjerrësh nga barku, se thon, kërkon mamin. Më mirë mamin sa të nxjerrësh sekrete. Po. Sot ke menduar të na përgatisësh një brusket të veçantë. Po. Me djath stracciatella dhe domate qeshi. Po. Stracciatella është një lloj djathi, por që është me bazë qumshti. Shumë qumësht, po, shumë qumësht, po. Është ka një shije ndryshe nga tjerët, mbase ne vone kemi përdorur këtë, mbase nuk e kemi njohur më parë paktën brezion, nuk e ka njohur fare, por me ndryshimin e sistemit ne mësuam shumë gjëra. Dhe shijuam dhe shumë gjëra të tjera. Po, që janë pa diskutim të përgatitura nga ti, të shishme. Por dhe ato pak që kemi shijuar para demokracisë, them drejtën na kanë bërë shumë mirë që gjitha se kanë qenë bio edhe shumë të sigurta. Buk me sheqer dhe me vaj ulliri, po vaj ulliri special nga i shtypur i kështu. Me këmb. Me këmb. Çfarë ishte kjo? Ishte për festën e pavarësisë. Çfarë ishte kjo? Nuk e di çfarë ndodhi. U, plasi pjata. Plasi pjata, plasi dhe syri. Plasi dhe syri. Shiko, ndodha jo, plas syri. Po ku të gjenë sy për Florenca? Po ku të gjenë sy për Florenca? Gjithsesi, plasi pjata. Për recetën e sotme, brusketa me djasta qadela, do na nevojiten këto përbërës. Një baget, 200 gram djasta qadela, 200 gram domate qershi, 2 thelpin hudhër, majdanos, piper i zi, piper i kuq dhe vaj ulliri. Aman kujdes se mos pritesh. Jo, tani do t'i heq, do t'i flet, po më ndihmojnë çik fabi. Më ndihmojnë patjetër. Po ç'ne ajo vatra atje e hapur? U çudita. Asgjë, asgjë, nuk është asgjë. Jo më e di që nuk është asgjë, po ç'ne ajo vatra atje e hapur. Ti pastron këtë kurse unë të ndihmoj duke prerë domatet. Po, po. Domatet që shi Florenca ka qef ti thot dhe bebi domate. Po. Dhe sa herë që përdor perime të vogla, spinach, domate, në recetë ma shënon bebi domate. Florenca, kjo ishte në shenjë që duhet të festosh 28 dhe jo 29. Po jo mi t'i festojmë të dyja, unë tani këto duhet të ftohen pak që unë t'i mbledh. Më vjen shumë keqë, më vjen shumë keqë që më ndovin mua këto gjëra, nuk e di që të them, nuk e di. Shiko, diri më sot do kesh pasur një sy dhe... Pa tjetër, syri në... Shpërtheu syri sot. Po. Shiko, prish në një punë që unë t'i lë një qik këtu këtë në qoshe, t'i lë pak atje në qoshe. Në qdo guzhin do kjo, në qdo guzhin. Në tigan, kam shtuar pak fare gjallë dhe kam hedhur vaj ulliri dhe do ka urdisim këto domatet duke i prerë në dysh. Këtu do t'hedh pak kryp, që domatet marin atë shije në vetë. Do të hedhë edhe këtë hudrën të cilën e kemi shtypur. Ja ta presë që këshu. Florenca, po kësaj herë e mbaqe vetën në mjaftë mirë. Më pëlqeu reagimi ytë ndryshe nga djegja. Po shiko, djegja ishte e dhimshme. Kjo nuk ishte e dhimshme. Kjo ishte e... Do me thënë që mund të trëmbesh pak. Po nuk djegja ishte e dhimshme. Po më po që mishim i gocë. Të marim edhe këto domatet e tjera, largohi pak të lutem Fabi që ta marrë me gjithë këta.
E po sot në ditë feste çlirimi, të ndodhë kjo, të më ndodhi kjo, të plasi pjata, plasi syri keq. Aty shkofshin gjithmon, ke pjatat, ke tenxheret, u djekshin, u përcëllofshin, vetëm ne t'jemi mirë. Amin, Lorenza. Tani jam kurioze të di se si ke për ta prerë këtë brusketën. Po. Pjertas, si që janë forma klasike që bën brusketa, shiko, unë apo rëtore? Shiko, unë do t'andaj në 4 pjesë, në 4 pjesë të barabarta, edhe do t'andaj në... Ha, logarite, jo, e logarite në tresh, Fabi. Këtu i bje njëra. Prite i erë të shikoj. Si da përkujdes të ishti. Pos dojnë në 4, do dalin 5. 1. Jo pjertas, një pse e bën pjertas? Po kështu bëjt brusketa? E njëra, e bën drejt, e bën drejt. Ato të pjertas në da haun. Aha, e ti. Ja, dojnë në 4. Atë pjatën unë e kisha vendosur që të hiqja domatet, në fakt. Kemi pjata plot. Po, kemi. Tani do ndajnë edhe për këshu, Fabi. Për këshu. Ja, ti bëj. Po. Kujdes dorët, lutem. Pa tjetër. Syri i ku gjënë për e rakë. Në t'i kam, kemi vetëm vaj u liri, pak fare kam hedhur gjatë. Edhe kam hedhur hudër edhe krip, as gjë tjetër. Mirë është që domatet të bëhen deri në atë stadin që ato të shkrien edhe të zbuten në vetë vete. Pse qesh? Pse qesh, Miha? Do të qesh është ti? Ha, ha, pa, vazhdo. Po pra, ku të gjenë të këtu? Po ku me gjenë mua? Po që të themon tani? Unë se kuptoj ajo vatra ati pëse ishte ndezur, nuk e mora vesh. Unë e kam ndezur, gjanëm, s'mund të fajsoj njëri. O, zotë, shushu nuk the e ke ndezur ti. Jo, jo, unë e kam ndezur. S'ke pun këtu ti, unë i shtyp këto butonat. Pianiste je bërë, pianiste. Pas tire e sobës. Ua, pianiste më bëri tani. Po më thëmë drejten, sa imi njohur bashk, 20 profesionë në mi kërë jeshtuar. Bëhu dhe pianiste nuk u bëqameti. Po jo, mos të tregoj historin e... Ke historin dhe në piano? Po, kam që 7 vjeç, dhe prindri donin të më qonin për piano. Unë nuk doja, po nuk doja mi. Ato më quan tek një mësuse... private, që ishte diku aty te kisha ortodokse e madhja në qëndër, edhe më qonin atje në mëgjes një dite, unë nuk doja, edhe thash do iki, po me ndo shpin e kisha të pazari ri, shpin time të prindërve, e kisha ke pazari ri, aty te në mkacet, edhe unë do iki, thash do iki në shpin, me ndo tani nga kisha ortodokse në qëndër, të shkoja ke në mkacet vetëm një fmi 7 vjeç. Edhe ika, ika dhe mërë mësusi, alarmuar mërë prindrin, i thot, nuk është Florenca, s'gjën dhe gjikundi. Po ku ti ku kështë e qënë? Ika për në shpi. Ika për në shpi. Arrit e mirë. Qarë bëra, ika dhe umë qeha në shpi. Umë qeha në një sunduk që ke... Nuk e një. Umë qeha në një sunduk që kishim në shpi, edhe prindit, lajmëruan policin, lajmëruan andetan, ku ka i kur kjo vajzë? Se s'po e gjemi, ju prish gjako, me ndota një me tregoj këshu. Morën policin, po nuk po më gjenin. Ndërkohën kësha shkuar në shpi. Po si rezistovemi aty bëllur. Edhe, ne se më gjenë, pasaj gjyshja shkret, bërtiste Florenca, nuk e ditë se kishte një parandjen, tu do edhe pak vaj u liri. Edhe unë hapa së nduku ndolla, se nanat, e keni parasysh nanat që... E parandjen. E, vetëm për vjen babi me mamin. Pas ka raur në një dru. Ta mbajmën dhe sot, që pse ika nga piano, nuk dua piano, i thosha, edhe qaja, nuk dua të shkojmë piano, ato donim të qonin e zorë. Tani, këtu, do t'i kalojmë pak brusketat këshu, t'i skuqim pak. Për brusketat tona. Për histori, Fabi. Plotke, i për të bërë liber. Dona nevojitë një bagetë, që e gjemë fare kolaj në zdo furë buke, 200 gram djath straciatella, 200 gram domate qërshi, 2 thelpin hudër, majdanoz, piperi zi, piperi kuq dhe vaj u liri. Po. Vaj me shumë mitës, brusketa duan shumë vaj. Po. Vaj u liri. Dhe dë rasa perse në duhet më? Ja dhe këtu, ja ti bëjmë dhe këto të dyja, Fabi. Atër, e vendosim në tigan bukën për të thekërisë mirë dhe për të marrë dhe atë shijen e hudrës, lëngun që lëshoj domatja. Po. Atëre, të filloj të mbushun një dy? Po.
marim straciatelën. Ta afroj pak? Po, afroj. Vëre këtu sipër te kjo. Okej. Vëre Fabi aty te drasa. Ta kesh më kohaj. Edhe lyejm. Në më thënë është një veprim shumë i thjeshtë, po shikoni se sa e mirë që është kjo straciatella. Mendoj që edhe një djath i butë mozzarella me qumësh mund të bëhet i tillë. Nëse nuk keni straciatella, merrni djath mozzarella, shtypeni mirë e mirë, vendoseni në qumësh. Edhe përfitoni një masë si kjo që kam unë tani këtu. I lyejm këto kështu. Tu vjen një aromë fantastike. Po. Antipast, perfekte. Po. Po, Fabi. Dhe sot që është ditë feste, miq ato bukët lutem. Ti e çfarë? Mendova ti pekim sa më shumë. Po, i ke vërtet që kemi këtu? Hiqi, vendosi atje, s'ka gjë. Se buka ishte shumë e freskët. Po. Edhe straciatella shumë e freskët. I lash në nxehtësinë e tiganit. Po. Do ikësh gjikundi, Fabi, soti? Sot jo. Nuk do festosh? Do festoj në shtëpi. Në shtëpi shumë. Do gatuaj këtë që po bën ti sot. Do t'i bësh këtë? Do t'i bëj. Po ti bësh pse janë të mira, edhe të shpejta dhe nuk të lodhin shumë. Se ju nuk doni kështu gjëra që ju lodhin. Ne të rejat. Jo, po ju të rejat për ju. Edhe këtë. Edhe të bëja të mbushjen me domate. Me domate. Edhe pak majdanoz më nxjerr, Fabi. Majdanozin e kemi në frigorifer. Në munduam të gjemë të parë, Florenca. E gjeta. Ja ke marrë dorën dhe ti tani. E gjeta, e gjeta. Largoj, Fabi, këto tani. Se ato... Fillojmë, vendosim domatet. Sipër bukës, ja kështu. Po sa të bukura që duken. Po. Që të ngjitin pak. Do t'i hedhim si për pak vaj ulliri fare. Edhe do t'i hedhim dhe majdanoz, asnjë gjë tjetër. Nuk do shkoni më mirë nëse domatet do ishin nga ana e kundërt. Po ja, bëjmë dy nga ato, na shu, si e do ti, pa tjetër. Një mendim, dashë. Po për ja, e për. Ose më sakë një sugjeri. Po nuk ta prishën ty? Ja. E di pse, Florenca, sepse kur ta kapshojmë, do shpërthej lëngu i domates. Po, e jo, qëndrojnë dhe më rehat kështu. Ja, shtrirë. Po, kishe shumë të drejtë, Fabi. O, faleminderit, ma pranoj një herë publikisht. Po, kishe shumë të drejtë, me kur ketë drejtë, ketë drejtë. Nuk e hajtë drejtën unë, asë njeri ju. Po, që bëri mirë pjata që plasi, se të iku syri. Ma iku syri për zotin, ma iku, pse duke që diti? Si e ndjen vete tani pas asaj? Mirë shumë. Nuk e kam atë dhimbjen e kokës. Kishe dhimbje koke para se të shpërthejn të pjata? Po, dhimbje koke të tmeshme dhe më pulson të këtu mbrapa veshit një damar. Thashe po më plas damari dhe më plasi pjata. Po. Je madhe, Florenca. Ja. Unë do bëj dekorin dhe majdanoz. Po, vetëm kujdesë, mos na prishësh bukurin. Sa bukur, ja. Speciale janë, dhe kur jenë një restoran, të servirin një pjatë si kjo, ti hanë disa, po, të hanë disa nga këto, dhe ti kënuria, s'ke oreks të hash gjë tjetër. Ua, sa të bukra që kanë dalë. Lumë shi në duar, Florenca, lumë shi në duar. Mendoj se kam edhe mjaftë. Shumë mirë. Të lumë shinduart edhe ty, Fabi. Edhe ja kështë, edhe përfundimi i kësajt recete.
Fabi, e kemi qartë të dyja. Oh, sot, jo të qartë që bëm, e lotë. Si për fest. Por të lumë shinduar, duken të bukura dhe po. Jam e bitur që janë dhe po kaq të shishme. Po. Florenca, të lumë shinduar prap, faleminderit për recetën që na servire sot. Ju urojm përsëri të gjithëve gëzuar festën. Gëzuar festën. Festofshi sa më bukur. Po. Dhe do shihemi përsëri nesër me një recetë tjetër. Mirupafshim dhe kalofshi bukur. Mirupafshim.